ka humbur jetën në moshtër e arkitekti shqiptar, mesazhi prekës nga shoqata e arkitektëve. Një lajm i hedhur raportohet nga Kosova, ku bëjnë me dije ndarjen nga jeta të një arkitekti. Lajmi është konfirmuar nga shoqata e arkitektëve të Kosovës, ku është njoftuar se si pasojë e virusit COVID-19, ka vdekur arkitekti i njohur kosovar Bekim Dauti në moshën 53 vjeç. Ata i kanë shprehur ngushëllimet familjes Dauti dhe shtimja dhe kanë thënë se vdekja e Bekimit është një lajm i hedhur për arkitekturën në Kosovë dhe veçanërisht për familjen e tij. Lajm i hedhur për arkitekturën në Kosovë. Edhe një jetë e mori koronavirusi. Koleguin tashmë i ndjerë, zoti Bekim Dauti, i ditëlindjes 1967-2020, në la për të shkuar në përjetësi pas betejës së humbur me COVID-19, ngushëllimet të gjithë arkitektëve dhe familjes Dauti dhe shtimja, u preft në paqe kolegu dhe miku ynë, thuhet në reagimin e Asociacionit të Arkitektëve të Kosovës.